Ne do të jemi në komunikime të vazhdueshme me kolegët Anesti Bajram Emaj dhe Ervin Koçi për të vazhduar me kolegun Bajram Emaj mbi atë çfarë ndodhi sot, mbi aksionin opozitës që pritet, por edhe deklaratat e dhëna nga deputetët në përfundim. Anesti, nëse mund të bëjmë një përmbledhje edhe të fjalës së zotit Berisha, edhe të zotit Vasili, edhe zonjës Tabaku. Duket se janë të tre në të njëjtin qendrim dhe që flasim për një kaos edhe një situatë të papranueshme e cila duhet ndryshojë një orë më parë në parlament apo jo? Ishte i pari zoti Berisha, i cili si pas ti, si në atë fjallën që tha, ishte se i gjithë kjo që ndodhi ditën e sotme, ishte një mbrojtje që socialistët po e bëjnë Edi Ramës, duke miratuar ligjet si shta ai në klandestinitet dhe në fshatësi, pasi ligjet nuk u diskutuan. Edhe kur u pyet lidhur me mënyrën që majoranca ka zgjedhur që të votoj ligjet edhe të diskutoj në komision parlamentare për me metodat online, zoti Berisha tha se kjo është një gjë e jashtëligjshme, ndaj dhe opozita nuk ka marrë pjesë në komision parlamentare, por ka vijuar me betejën e saj, siç ishte edhe një pjesë e betejës që ishte sot me tymues edhe flakadan për në tentativë për të bllokuar sërish seancën plenare, por edhe ditën e sotme projekt ligj do miratuan. Edhe zoti Vasili në fjalën e tij tha se parlamenti është marrë peng dhe është vjedhur nga kryeministja Edi Rama, ndërsa zonja Tabaku kishte një gjumë të butë duke folur në, me fjalët e Komisionit Evropian, duke cituar Progress raportin, i cili citon se opozita duhet të kishte më shumë hapësira dhe të miratoheshin komisionet e kërkuara prej saj, pra komisionet hetimore. Ndërkohë pyetur zonja Tabaku nëse mbështet apo jo kolegët e saj në opozitë që po vijojnë betejën me zhurmë dhe me kaos për bllokimin e parlamentit, zonja Tabaku nuk dha një përgjigje të prerë, po tha se të gjithë ata që protestojnë ka mënyrën e tyre, por ajo nuk tregoi mendimin e saj nëse e mbështet plotësisht apo nuk e mbështet pjesën tjetër të opozitës që po proteston lidhur me ngritjen e komisionit hetimore, por edhe me rikompozimin e komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore. Anesti, unë të falenderoj shumë për informacione.